Ma fort me mbi. Përshëndetje njerëz, jena rikthy me videon e radhës. Në këtë video e keni lip shumë, edhe pse une nuk o që di shumë me lujt këtë gjona, po masi ma keni kërku shumë, jam dhe bo për juve. Kena me lujt Roblox. Roblox. Ma në veti! Roblox, oh Roblox. Po, para më në, unë qatë që s'di me lujt edhe emrin ja tham gabim. Nëse, pa unë shumë kohë, ajde, do më thonë, gjuhemi në Roblox, apo Roblox, apo? Roblox. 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 Edhe e zgjedha naj loj të mirë. Pra, këtu e kena Robloxin, këtu characters, do më thonë, lojat që kanë të lujt mas shumë ti për momentin, apo? Nimet, çka po thu me lujt ti? Çka dush? Çka Çka dua? të kishe? Okej. Çka të kishe? Hajde, Apo Çka? shkojna top trending shka është. Cëlla o top trending? Qa ajo? Po çka e para, a? Ama për shembull këshire, kjo i ka 187.000 për momentin që janë të lujt. Top. Top. A ka na një ma shumë? Jo. Pse thu s'ka? A top playing now. Momentalisht 2 milion. Fishit, Fish, Po, me asen, me peshki. 2 milion. 2 milion. Fishit, hajde. A? Hajde, fishit. Hajde fishit, a? Prit top Fishit, dale fishit, këtu. hajde. Por ndryshe, Fishit. edhe unë jam të lujt Pinsoni. prej Sony jam të lujt. A, këtë lojën e kena lujt pak, be? Po, A? e kena lujt këtë lojën një ditë. Ama kjo loj losh ishte. Pa, shumë e mirë. Shumë e fortë ishte. Okej, tash çka du të me bo këtu? Today. Okej. Ani prit. O, që X. kërë që me e hejk, be. No. A kove në i opcion me e hejk që kërë, be. Çka kena për detyrë një me shti? Santa Gift Factory. Ku o Santa Gift Factory këtu? Një me që këtë Santa Gift Factory në nësë jam të marrë vesh. Çka du të me bo te kjo Santa Gift Factory? Thot, Prit posha. Exchange 50 preset at the gift factory. Po ama, shka du të me ndru? Hajde ta marrë në njerës anijen, edhe shkojna të gift factory e shofmi. A, të Gift Factory. Po, E pse unë se pas këm këto? Ku hine, që për me trus? qish ku hine? Qish ku hine? A, e pash vallaj e mos. Qish ku hine be? Ha, op, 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 ka se kështu ro. Ajde, shkojmë të gift Hajde, factory. Shtaj... Po, a unë ku do na me shku? Po... A i Prit, ki plotësu? Po, pse s'm prite mua e kish me shku me Ani, një? hajde, që jam të arë me të marrë, prit. Ani ta shumë me shka. Hajde. Ku je? Që, që këto janë? Të prit. Hajde, këse direkt në nije. Oh, ka da se qova me një gumë, o dost. Ai, tru se ejen, ejen, ejen. Mirë. Jo, e, unë e shenja kam. Oh. A, ti me roqk. Me suqan! Me suqan! A nga të shiku me fe plesejne! Hajde, blejna sejne. Jo me blej sejne, nuk e di exchange po thot. Te gift factory. Çka ka te gift factory, nuk e di çka duhet, çka duhet me bo exchange. Seriozisht. Christmas Lands, Islands, Icelands. Ajde, qëtu duhet me zhdrip. A e qotë me një gumë kjo? A, po edhe mu më dul. Ajde. Ka da se mu zaglavit krija në breth. Edhe mu më dul, që kjo, exchange. Një me, a? Po valloj. Ka dalë, Se s'ka... që kjo u Veç deshka pak, me prit, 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 ka e ka himje kjo, që kneme s'ka himje. Opa, jam zaglavit dikona. Knock, Jo, knock. jo. Prit me se kum hi se në palidhje, o një met. O, se di udha ka është. A, mi, jo, ha e gjejta? Gift Factory, Po. po. Edhe që u deshka, shka do të më bo? Shka du të me bo? Talk. Talk. Fol. Shka po thot? Ej, kush je ti? Have presents. Kush je ti, You majmon? don't have presents. E qëfar presents? Ho, ho. You don't have a present equipment. Shka, be vlla. Pa, që janë? You don't have, po ku një met. Veç pakës. Event. Santa Gift Factory. Qka o kjo është? Qëtu do me thonën? Rewards. Catch presents anywhere on Christmas. Po. Ajde anywhere on Christmas. Do me thonë, që këtu mos du të me marrë naj box, nëjse, ku du të me marrë? Një me, ti ku se me një dibe pak me lujt be, o ti orienton be? Që ta shumë i shebe, rocks. Shka more? Ama kjo po thot që me bo diçka po. Shka një Allah e di. Shka more, o lëtë shku Edhe plus unë sem të të po ku i jeti. O Limet, mos më shujbe fol kallzo shka du të me bo? Po ishte se ti ta shumë i zajna naj peshki. A po thu me zonë edhe me a qua? Pa ve? E po hajde pra, që date-in ku e kena? Që këtu e date-i? A? Shka po? A? E mora një më duket. Një me a? Po vallaj. Që e ku e date-i, hajde. Hajde. Veç pak shti. Marrë në anija. Ejan. Okej, okay, jo s'na duhet. Anija. Po mos na duhet vë anija. Auto. Ajde. E zona një peshk? Po jo, Opa! gjë, o ti. A, një pi 100-ve. Qysh be një pi 100-ve, çka duhet dhe la? A, një met, më duket 100 peshk i du të me i zonë, o lo çka. Pas na me na u lodh dora. Pa, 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 pa. Njëjnë 60. Një pi 50, 29 kile e kom zonë një. Unë e 5 i kam, catch 300 fish. Hajde, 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 hajde. Hajde veç ta shoh njerëz. Oho, ka se kanë të zonë, alo. Kape, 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 ai kullën. Okej, nalo. Kape ai kullën, kap, a, ran kanë atë qkjo. O, 17 kg, hajde shti ta shoh na kena naj sen për prezentim ajo. Se më duket, 18, 21 pas më zonja. Jo, 27 pas më zonja. Ja be. E shti shka kena shti, a ke, do më thonë që këtu du të më i prezentu, a? Hajde. Po apet po thotë e kujt prezent. Candy Cant. Po më për si ki 50. Po ma këtu po thotë do më thonë Christmas, 305 që du të më i zonën të qkjo. Oh, come back. Ja, ve, lo të shka, ve. Unë e paka shumë së jam të e kuptu bash mirë që këtë lojën. Për atë arsye, nëse në i kush për juve do me thonë e lunë këtë lojë, komentoni në komente se çka duna me boe, që me kry mision. A kupton? Qëtu shka paska? 10 ditë. Ikve në ato ma. S'ka na kur gjo. Nimet, ku jeve? Që? A si të pa gjë? Jo, s'jam të të po. Se unë e kom marrë këtu të date-i. Që unë ku jam te bredhi. Ku i Të ki bredhi. Po, ama ti të në zonë në bazen, je të zonë, unë jam të zonë në date-i. Hajde qëtu. Hajde qëtu, hajde qëtu, hajde të unë. Më ma shumë peshki pas këtë Po qysh ben de, qysh ben bazen ma shumë peshki se sa në date-it, ja budalli ja. Shëreve shka folë pa lidheve, pse be po më nervozon që kështu? A, 10 kilo, jo, ma mirë auto. Ha? Auto e lash ma mirë. Ku je ti? 9 kg. A, që thosh. Që e ku ja? Mo në level 13 jam, se kuptoj që shkum dalë në level 13, ku se di që ka që kjo exchange 50 present at the gift factory. Një me, mos mund gjithë me këtu ku më kin gjitë, ik pak më nga tona. Tja do me na unë gatëru tërska ta. Që ta shtova venin, hajde. Hajde. Zin. Që edhe po të qes pak në kamerë që të do kush edhe ti. Që? A je mirë shti? Një pikë shti. A, ve, ku zeve njerive qaq pershëve? 1.2 kilogram. Ihu! Qa? O, 10.2, pa shallaj so normale kjo. a. Jingle Bell Fish kum zonë. Para meno. Qka zonë është ti? Corrupt. Shine Festive Salmon. Kum zonë. Shkaj të zonë, perfekt. Po pse se bon auto, për shembull edhe vetë me zonë kjo për ti. Ah, you got common presents. Hajde, shtim duku du të me shkue. Hajde. Një met, jam të shku të shoh a kam diçka me prezentu. Se më tha që dhe me kam me prezentu diçka. Ah, ka da, këtu shka duhet, air. Cannot sell this. Këtu... Jo, jo, a, jo, prit. 2.75 coinsa, mi shit peshkit kejt, jo, nuk du mi shit peshkit, njerë të shkët e baba Dimri, ta shoh a kam nëjse me prezentu. Qëtu shka ko? Ah, shka pa të ti? Dola level 14. Më duket shte kena diçka, Gift Factory. 20 i këmë zonë pi. Hajde shti shka kena këtu. Eja, present. Eja. Po kur gjabe s'pas mi be, po qish be? Po qish be s'ki kur gja me prezentu, qish s'ki kur gja me prezentu. I temin, këshirë shka kam. Tuli far peshki kam, o Allah. Sell all. Ja, s'pe kuptoj. Këtu. Point. No, item kategori. Fish. 30. Ajo, që për me. Një met, une, këshire lë të shkon, një me, une s'jam të ditë me lujtë që këtë loj. Fakt jam të ditë, po është e panjofshme, se sefte. Ama edhe ti që i lun loja, edhe që s'ki lidhje në loja, që sa vjet lun loja, edhe apet si kupton loja, kjo është mare për ti, lë të shko. A ti baba dimër, me mujt, kështu, të më thonë që s'je të mlonën, kështu me ketë, me ketë, me ketë, me ketë, shti, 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 veç pak, shti. Shoj, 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 shoj. Se s'um le, se s'um le, se s'um le. Mete, mete, no fishing zone, fishing zone, ti ka me zonë baba dimën, se se të mlonën, se të mlonën. Një met. A mund dhe lëtë shko me ma kalzu dikush shkon që kjo Santa Gift Factory Qka du të me ndru une me këto? Pa, shumë katastrofa. O, po shalloj nëse e dini që këtë loj Ku o problemi i kësaj? Shkruni në komente. Present. Next time, plan. S'jam të edit. Kujt duna mi prezentu? Start question. Ha, shka bo? Shka bo? Po, s'kam, mos. Mo ku gjosu, no? Shish be, ki shit peshkit kejta. Si shita ke, 20 peshki janë ku gjosu. Prit veç pak. Exchange, prit. Ajtë këshire shpejt, që ati unë t'i zodo peshki, ti këshire se shkaj vjeq ajo. Po. Exchange. 50 presents. 50 Ah, no fish zone ka në këtu. Dhe këtu? Edhe këtu no fish zone. Ah, jo, këtu fish zone ka në. Keep. Grefen, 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 grefen se zonën peshkin. Ha, 10 kile i këna zonë. Jingle Bell Fish kena zonë apet. Kape, gjalin, gjali, s'kapet, dil pi ujt, budall, kuj të shku. Kaba, kaba. Ajde be ball ma. Level 691. Qëtu, auto, no fish zone, pse be no fish zone, pse po fol pa lidhe. Kështë gjitha ato peshke kam. Ku o fish zone a këtu? Ama qëtu do më thonë 300 peshqe që kina mi zonë 23 që kum zonë, do më thonë ka levrit pak ajo. Shildi i e shilt. Veç qëto se në atë e kuptu një met. Shka është që ajo Gift Factory. Festive Salmon, no? A ka zoj ka shka? Shka doj ka me bu? Ani met? Te vulkani u desh me shku. Qish te vulkani? Te vulkani u desh me shku. Te vulkani? Edhe shka du të me bu te vulkani? Shka ka te vulkani? S'kallzoni, meti do të me lut, një gjash herës. Që jam të asene. A le të mos bërtet, o Allah, mos bërtet, o Allah, shko ma, s'ki nevoj me bërtit, se kena këtu për peshk me zonë. S'jena këtu për fërka. I'm gonna show you riding fishing. Hajde, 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 hajde. Hajde ta gjena një metin ku njerë. Rësum. Ku o beki? Ku o beki? Ku o talk to Leo? A, u deshka të treni me shku. Ej! E mora diçka. Common presence. Common presence. Prit një met, prit, prit, mos shko pa mu të treni. Prit o ti. O krye madh, kqyri qëto çka kanën. Mledhi qëto. Mledhi qëto paketat në për asete, po pas ka paketa. Që e kqyre? Që ja? Dhe më thonë, qëtu pas ka paketa? A jeti, kush jeti? Talk. Jo, jo, ik ti s'ti bëj prezent ti. Ik. Nimet, lip paketa paska. Në për tokë. Trej, kum gjetë, më duket qëto kanë për mi prezentu. Kqyre? Ajde po, kqyre? Ha? Që? Që janë? Kqyre? Common present, shkru. E sa i ki? Një katër i gjejta më duket. Ama këtu të 50, ama problemi ose su ka rrit këtu kur gjo. Prezent. Oj, ho, ma që këtu? Prit veno, item. A, u deshka të de, në për derë me shku be. Qish me në për derë? Në për derë me lip dhurata. Inge, a kini lëkuma? Ama Ke për ka. prezent, që unë i kam do me thonë shti. Kam diçka, pse s'del? Go fishing. I have nothing for you. Go fish. Qyre mëre me peshk në dorë jam të hejtë, o vlla. Po ma pse po thot ki këtu be? A të shumë kështë? Shumë s'nëm të kuptu e mirë. Shka du të me bo, o vlla? Ku më hupën paketat muë? Paketat ku i, ku i hupa? Që, e ka Ka se e thejve, çka u bo? Që më ka. E çka i qove? Çka i qove? Qa si i qova? Që një mu, mu bo, kjo. E po qysh, qysh ja dhave? Veç ja dhash. Shko, truse e-jen, Po, e, edhe hunt present. Hunt present, You don't have pre... Truse këtu, ku i kije këto? që peshki? Jo, present, ase... Equipment, po ku jam me këtu? Që to, që to... Që, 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 që. Mere, Që? mere. Që me? Jo, veç truse. Që, veç, e, usos, usos, usos. Qashtu? Mini, njerë truse. A, okej. Që pusht. Jo, shko Që pusht. këtë? Po. Ndor? A, ha, ha. Që, po, edhe shkoj të pusht. Okej, apet kam diçka për ti. Baba Dimër, ta rasin shpull një herës. E tem. Dish. Ajde, kam diçka prezent, Lucky Point. Apo pse së shtu, pse së shtu, pse së shtu? Po ja dhashme majmunit, ve ja dhashme. Ja dhashme hunt present. A, u shtu. Ajde, këtu është diçka kina. Apet. Ajde. Present. Jo, hunt present. Ajde, tre u bon, i tem. E jën. Hunt present. Okej, 4 për 50 dhe i kena bo. E jën, apet. Hunt present. E një metë mësëm hajde këtu, a? Jam të i prezentu njeri të ne. 5 për 50 dhe. Ku i gjejte ti? Ku gjejshe? Në tokë, po normal që në tokë, edhe unë të thash në tokë. Në tokë, du të me lip do me thonë, apo? Shuj se i rom fije më në fund. Që ku është? Që e mora? Nale, nale qatë, nale qatë, nale qatë. Nimet, Po, që. Që në rëzëm. Okej. Ej, Gift Factory, që i ku i kena? Ama do të me gjejtë, po, su gjej kënë let, vallaj. Su gjej kënë let, qëto. Ajde, ti pa, në e konë, s'jam të pa, kur gjë. Jo. Unë e katër i bon, më bësh. Po katër i bona, ama... S'po ka. A folti me këto, a? Edhe? I dish. I vonin të njeri që shkëtu, tha. Në shku, tha, mas shumë të tha. Ku e? Ku tha me shku? O ma shkaj tu asit be t'ja peshk e tu zona. Po pse peshk? Po këtu u zi kanë edhe ato. Shka folve? Po, ne? Dhuratat këtu zijena. O po, ka da se rash nuj. Ajde ta shofmi. Po fish, far fishi vëlla, ku më du mu fish? Mu më do të me prezentu njeri dhurata, do të mi prezentu, ti më thu fish këtu mua. Nejse, si do të shoh, ne ashtu sa ashtu 300 do të mi zonën. 300 peshk do të mi zonë. Oh, Oh, Shka bu? Shka bu, a zumë në sena? A, me se më trishtove, thasht. Zumë në sen. po, u lot ka njeri të ja. O, u do shka me ngrejve këtë. Veç u dëshka me ndre. Pse bon auto? Unë e deboj auto. Që shtu, shtu edhe dhe këshiri vesh në të zoje peshk. Po, ma, Apo s'ki veç 7 ki. Qysh veç 7, jo, ve. Kujt e pa veç 7 auto, dhe anime. Që? Po. Shkaj të folë. Po 10 pi 8 i ki zonë, no, ti dost. Po më në 8 pi 10 i ki zonë. Ama, shumë keq se këto gift factoryt. Së në atë zonë kur gjo. E di shka. Hajtë me t'i zajë edhe një 7 peshki, barëm t'i bëjmë një 40. Edhe ka me dalë me lip në për rrugë, se në për rrugë i gjejta unë ato. Sa u bënë? 34, okej. 34, 34, shka në është. A, në çdo 10 herë? Në çdo 10 herë tip ka najsen më të madhe. Çdo 10 herë më të madhe. Po sa u bo, Allah? Sa i kena? 38, hajde edhe një dy. New space phone. Oh, krap kom zonë. Hajde, 39. 39. Hajde be mo, 14, okej. Në, oh, shumë fort. Nale auton. Shket, peshki fundit të shket që e ka të zonë qëtu. Një pi 100-ve, para meno. Tash të shohni. A, një met, i temi, na pas ka ardhë një. Një prezent na pas ka ardhë, ama se di a e gjejta, a e zuna. A e gjejta, a e zuna, nuk e di, vetëm se që këto du të mi lip në për rrugën e i kënë qëto. Që e të po kua? Që jenë? E mora. Qëto paketat në për rrugë du të mi gjejtë. Shka ban me ti këto, o ti? O ti dërdi men, shka ban ti këto? Gift. Kisha for Ah, kjo 10 euro ko ka mu bleje. 10 euro mu blej që kjo gifti. Shka bëhet me këtë? Ti ik, ku gjojt s'bohet? Okej. Oh, të ma vetë e gjejtë ashti. Që je? Pa, uncommon present. Present, unë i shqiptoj qështu, present, që edhe një kana. Hajde, edhe këtë, common present, hajde, këtu, eja. Berbe naj gift, go fishing, ik be! Go fishing. I ma dha vallaj, 17 një. 17-1. Ha, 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 ha. Kërkun muhabeti, 17-1. 15. Po me të të lanqë. Shyqirve një met. Maj si ki bereqet, super. Vetëm se ajtë e vrejt një met një sen se në qëtë map, po më në qëtë zonë veç unë e tina. Nejse, ka edhe një budall qëtu që zi ka peshki. S'ka për veç unë e ti. Veç unë e gjejta diçka. Me shku m'ja prezentu shti njerit. Shku m'ja prezentojmë. Të shohmi shka po na thot. Ti me bo me ta fut me këtë tërskën kështu. Të rrëzoj në tokë. Ma e moj. Ajde këtu ti. Haha, eja. Present hand. Shko u bove? Ajde me lujna në një më interesant me ase adrenalini që është, e di? Mi këci jam. Lucky point, prit, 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 Hajde, prit. hajde, se shumë. Jo, prit, prit. Prit se. Ma mirë, qëtu me e lonë, ha? A po më njefëm? Po. Qëjën. Pa. Ajde ta shumë i shka më. Candy. 250 candy i mora. Shkërë që shme i. No. Ajde. Që? Sa candy shti mi jep kjo? 250 candy. Edhe një. Që? 250 candy. Edhe këtu edhe një. 250 candy. Shka kiti? Okej. Item. Nimet. I'm coming. Nimet, më duket ka ardhë koha me ndru këtë tërskën. Unë jam të shku të baza, Nimet, të shkoj t'i shes peshkit edhe ta ndroj, oh, në fakt më pas ka ndru kjave. Më pas ka ndru. T'i shes peshkit, Nimet, edhe të bëj pare. Se kur i shet peshkit bën pare, e di. O, Sadullah. Po jam të një. 7300 7370 i kije, coinsa. A e të ardhe mu të baza? Hajde, po vejna. Hajde, A mo, ma mira si me shku e ta jo. Ku? E di që me këcije. Ku me këci? Të lava. Jo be. Si me të kallzu. S'parjer që lujt, e di që i kthesh ato si ishin drejt. Aha. Qashtu ma Ani, qëtër ditë këna më lujt ato. Vesh ta shosh ti ku e lama një. Ani, janë që, me mama, që, spawn, po, Qysh e bone? Spawn. Hajde. Hajde, hip. O ti të vozita, hajde. E ku me shku të Kohana? Kohana është lava, be. E po ku do të me shku? Do të me shku më duket Fisherman Iceland, më duket. Së di sakt. Se kur zvaziti më hupën lokacionet. Ah, Fisherman Island. Po, Island. Iceland. Island. Duhet të alkove 17 level unë 14. Shumë i fort kanë më. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Hajde be, a më rinë e dikon ajo? Që më mërina të tu. Ama unë qëtu ndërkohë ta shfrytëzoj rastin, ta zona i peshkën. Trikoler. A mrine? Ku du të më mri? Okej. Ajde. Ik. Hajde e shita. A i shita? Ajde dhe unë. 4.000 coins, yes. Okej, 5200 coins a i bona. Shti këtë këtu. Unlock, unlock, 30, stop, sub, ah, uncommon. Mu isha mi marrë kejt. Ama njerë qëtu ejën të atrusi. 1 milion atë shku për qëket. 380% luck. Që ishte 380% luck. Me blej që. Mori që të bi pizza. Okej. 3000 kjo, a, ja, be shumë shtrejt, koka. Shumë i këtu shka kena. Ejen, buy. Po pse, unë du me blej diçka pak ma të mirë, pse s'më lika me blej ma të mirë? Po kejt i blejta edhe. Allah, Allah. Unë e mora dhe një pejtën. Hej. Prezent. Po, për blejt që këtë ice rope. Të blejt ice rope. Sa në brej le, le, në të që? Ama pse mund s'më lika me blej, unë met? A ki, sa ki? Që që ba që 4530. Që pas ki blejt? Gras. A, veç pak, qeve, prit. I ki, sa A, të be, blejt? A, këto që, a muj me i shit për shembull qëto? A se di. Ai ka shumë të ki. 1 milion pas ka këto, o dost. 1 milion. Hy, hy, ba e ke pare. Unë e mora një. Unë e mora një palidhe e mora. Kot e kot. Nejse. Okej, njerës. Qëtu e përfundojna videon. Videon? Pro e kena bo sefte me litë Roblox për qefin e juve nëse kjo video merr Roblox. shumë like. Roblox. Po Roblox, Roblox, Roblox. Po oja ulet zot. Oh, një qo. Roblox. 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 Oh. Qish, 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 qish. Roblox. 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 Yes. Ja, be, hejna thona. Roblox. Nëse kjo video ju ka pëlqyer njerëz, kena me bo hala ma shumë video me Roblox. Kështu që kjo vetë më varet pe juve. Nëse ju ka pëlqy, bëjni shumë like në këtë video edhe këto misionet që i zaglavitëm që s'dishmi mi lujt, shka me bo, tek me bo, mund si shkryni komente edhe bëmni ADD për me lujt bashk. Tjetër sen s'po du më ju thonë, për pos të shihemi videon e radhës, kaloni mirë, sonte e keni edhe një video, kështu që bëni subscribe, lëshoni zilën edhe prit një videon e radhës. Po, videoja tjetër s'ka më konë me Roblox, po ka më konën Vlog. Suqa. Ik mëre majmun. Suqa.